Të dashur matrant, mirëdita, unë jam Maja Mustafa, me semblen si gjuhë Shqipe dhe letërsis, shqyzoj rasin që të jap disa këshilla në lidhje me dhenjën e provimit të maturës nga lenda e gjuhë Shqipe dhe letërsis. Si që jeni edhe të informuar, pra provimi maturës do të mbahet me 20 maj të vitit 2020 në ora 11. Pra, do të informoj në lidhje me rregullat e cilat përmban kë provim. Pra, matura shtetërore 2020, e cila është nga kalenda e gjuhës Shqipe dhe letërsis, pra data me 25-2020, ndërsa koha në ora 11. Rregullat e cilat përmban provimi. Provimi nga gjuha Shqipe dhe letërsia do të mbahet në kushte të njëjta dhe në mënyrë të njëjtë për të gjithë nxënësit e vitit të 4 të gjimnazit. Rregullat se cilat do të përmbahet, pra mjetet e lejura të cilat janë lapsi i thjesht, goma dhe lapsi kimik, pra stirolapsi, punimi i nxënësit duhet të jetë i shkruar me laps kimik, pra me stirolaps. Nga gjimnazi i përgjithshëm, pra testi, provimi do të jetë i njëjtë si në gjimnazin e përgjithshëm, po ashtu edhe të drejtimet profesionale. Ndërsa në gjimnazin e përgjithshëm, provimi i cili zgjat pra 180 minuta dhe punohet pa pushim. Provimi përbëhet nga detyrat, po pyetjet nga gjuha dhe letërsia, ndërsa gjimnazi i përgjithshëm do të ketë edhe shkrimin e esejës nga 250 deri në 300 fjalë. Detyrat apo pyetjet janë të ndryshme, pra e tipit të mbyllur. Detyrat, pyetjet me zgjidhje të shumëfishtë janë dhënë 3 apo 4 përgjigje, prej të cilave njëra është e saktë, janë formuar 5 ose 6 përgjigje, nga të cilat 2 ose 3 janë të sakta. Nxënësi rrethon numrin para përgjigjes së saktë dhe zgjidhjen e bartë në fletën e përgjigjeve. Duhet të rikujtoj, pra mbashk me testin e maturës, keni edhe një fletë përgjigje të cilat është shumë e vlefshme. Pra, ato përgjigje të cilat janë me alternativa, ju do t'i rrethoni, ndërsa përgjigjen do të bëni edhe në fletën e përgjigjeve. Detyrat pyetjeve të tipit të hapur, pra detyrat pyetjeve e përgjigjeve të shkurtër, duhet shkruar fjalën, sintagmen, fjalin, apo shpjeguar diçka në 2-3 fjali. Dhe e fundit, detyrat pyetjet të cilat kërkojnë përgjigje më të saktë, që është pra hartimi i esejës. Përmes detyrave pyetjeve, nxënësi duhet që tërkoj që e kupton përmbajtjen dhe qëllimin e tekstit jo letrar, përmbajtjen, dhe domethënien e tekstit letrar, që e njeh dhe përdor nocionet letrare historike dhe nocionet letrare teorike, që di të analizoj tekstin, fragmentin ose fjalin, që ka njohuri të përgjithshme për gjuhën, që e njeh rregullat gramatikore dhe drejshkimore. Ndërsa me shkrimin e esejës, nxënësi duhet të tregoj që e kupton temën, që në bazë të udhëzimeve të dhëna di të shkruaj një punim që ka lidhshmëri dhe që është i qartë, që di të sqaroj përjetimet e veta, që di të argumentoj pohimet e veta, që di të përdor shprehjet përkatëse, që di të zbatoj drejt rregullat gramatikore dhe drejt shkrimore. Njohuritë e përgjithshme për gjuhën, pra do të jetë nga gjuha, nga letërsia, nga drejshkimi, nxënësia duhet pra që të di që të dalloj dhe të shfrytëzoj stilet funksionale, duke i lidhur me tekstet e caktuara, thirrja, fleta formale, zyrtare, ligji, rregulloria, fletë falëndrimi, lutja, ankesa, konkursi, shpallja, letra publike, lajmi, artikulli shkencor, reportazhi, intervista, reklama, biografia dhe teksti jo artistik, që në bazë të tekstit të dhënë të caktoj autorin, temën ku i kushtohet teksti, që në tekst të gjej dhe të interpretoj të dhënat dhe lidhshmërinë e tyre, pra të dalloj dhe të formuloj temën dhe motivet e tekstit, të sqaroj domethënien e fjalëve të cituara nga teksti. Çfarë është gjuha dhe cilat janë veçoritë dhe funksioni i saj? Të njoh zhvillimin dhe llojet e alfabetit, të njoh klasifikimin gjenetik të gjuhës dhe familjet e gjuhëve që i përket gjuha shqipe,
të njohë shtresat e gjuhës, jargone dhe sociolektet, përdorimin dhe kuptimin e tyre, të dalloj dialektet e gjuhës shqipe, veçorit dhe karakteristikat e tyre nga gjuha standarde. Ndërsa në gramatik, nxënësia duhet pra të njohë fonetikën e gjuhës shqipe, veçorit dhe karakteristikat, ndryshimet fonetike, fonologjin, ndarjen e tingujve, rrokjen, drejtshkrimin, drejtshkriptimin, prozodin, theksin e fjales. Të zbatoj regullat si pas të cilëve nuk shkruhet bashtingloria. Ja? Të daloj lojet e fjaleve dhe të dihi veçorit e tyre morfologike, do me thënjë ndryshimet kategorit gramatikore. Të daloj lojet e fjalive dhe të sjaroj funksionin e tyre në tekst, fjalit e varora, të pavarora, aktive, pasive, jo të plota, të pa përcaktuara, të zbatoj regullat e kongruences, pra përputhshmërisë, të përdor drejt sistemin e rastave në të folur dhe në të shkruar, të di foljen, kohët, mënyrat, vetat, zgjedhimet, të ketë njohuri themelore nga leksikologjia e gjuhën shqipe, të di veçoritë dhe karakteristikat, të përdor drejt frazeologizmat dhe të shpjegoj domethënien e tyre. Ndërsa nga letërsia, nxënësi duhet të di që në një tekst të dhënë të dalloj llojet gjinit, liriken, epiken, dramatiken dhe llojet e letërsisë, që të njohë periudhat letrare nga antika deri te letërsia bashkohore, përfaqësuesi kryesor dhe veçoritë stilistike, të bëj dallimin e veçorive stilistike të periudhave letrare, që të njohë dhe të formuloj temën dhe motivet e tekstit, të shpjegoj rëndësinë e fjalëve të cituara nga teksti, që të vërej vetit e hapsirës poetike dhe kohës e mënyrës në të cilën paraqiten ato ta kuptojnë nocionin. Që të veçoj figurat stilistike në tekst, krahasimin, epitetin, simbolin, hiperbolen, anaforen, epiforen, refrenin, metaforen, metonimin, alegorin, asidentin, ironin, dhe ta shpjegoj përdorimin e tyre. Që organizimin kompozicional të këngës ta sjell në lidhje me kuptimin e saj, pra që të njohë elementet e vargëzimit, si dhe cenzuren rimen, që të daloj nocionet autorin, narratorin, subjektin lirik, sistemin e personazheve, personazhin kryesor, personazhin dytësor, personazhin episodik. Që të daloj temet, personazhin dhe personalitetin ta kuptojnë nocionin e motivimit në ndërtimin e personazhit letrar, ta përshkruaj personazhin nga vepra, portretin e jashtëm dhe të mbrëmshëm, motivin social dhe psikologjik. Ndërsa nga dreshkimi, nxënësia, duhet pra që të përdorë drejt shkrojën e madhe, të shkruaj drejt shkurtesat, të zbatoj regullat për shkurtimin e fjaleve dhe shprejhjeve, të shkruaj drejt gjuhën standarte, të zbatoj regullat për përshkrimin e fjaleve bashkë dhe ndaras, të ndaj drejt fjalet në fund të rreshtit, që në pajtim me regullat dhe me udhëzime dreshkimore të përdor shenjat e piksimit, të shqiptoj drejt fjalet e cilat kanë përdorim të shpejt. Po ashtu nga letërsia, nxënësi duhet që të njohë dhe të dalloj nocionet për mbajtja, fabula, episodi, dramatik, dikresioni, që të dalloj format e rrëfimit dhe tipat e narratorit, format në vetën e tretë, pra dhe i në vetën e parë, narratori i besueshëm dhe i pabesueshëm, që të njohë dhe të kuptoj karakteristikat e këngës epike dhe të epit, 10 rokshi tjerë, që të saksoj këngëve shtrimin dhe të shpjegoj ndërimin e tyre, që të njohë natyren e poezisë si pas motiveve adetar, shoqëror, filozofik, erotik, përshkruas dhe si pas lojit, vargu i lirë, soneti, elergjia, himni, të njohë natyren e prozes, lojet, skica, tregimi, novela, romani, që ta njohë natyren e tekstit dramatik, tekstin didaskalik, monologun, dialogun, njësit e veprimit e drames dhe etapat e zhvillimit të ngjarjes, që ta njohë antidramen dhe gjuhën e saj skenike, dhe që ta njohë karakteristikat e drames antike dhe të di të shpjegoj nocionin e katarzmes.
Nxënësin nxënësja duhet respektuar, pra ozimet duhet të jenë të pavara, që të shkryojnë esin, tekstin e strukturuar. Pra, ajo që ka është më rëndësi për shkrimin e nxënës, është hyrja, shtjellimi, përfundimi, paragrafet. Dhe mendimet e veta të mbështes me argumente të vleshme. Që duke shfrytzua një hori nga teoria e letërsisë, të shpreh si e kupton vetë tekstet letrare të lexuara, që të zbatoj normën drejtshkrimore dhe gramatikore. Veprat letrare për gjimnazin e përgjithshëm, për vitin e parë, pra është Epi Gilgameshit, fragment, Sofoklio, vepra Antigona, nga Dante, kemi Ferrin, po fragment, ndërsa nga Pjetër Bogdani, Sibilat, nga Marin Baleti, Historia e Skënderbeut, fragment. Ndërsa për këtë vitet e dytë, Aleksandr Pushkini, me veprën Eugen Onjegini, fragment, Honoré de Balzac, me veprën Gjagorio, Ernest Hemingway, Plaku dhe Deti, Jeronim Darada, Këngët e Milosas, fragment, Naim Frashëni, Bakti e Bëjësia, dhe Petar Petrovic Njegosh, Kurora e Maleve, fragment. Për vitin e tretë, kemi Charles Baudelaire, me poezin Albatrosi, Gustav Flaubert, me veprën Zonja Bovary, fragment, Lazgo Shporadeci, Vdekja në Ositit, Faj Konica, me veprën Doktor Gjilpera, Ndremjeda, Liria, Ali Podrima, me veprën Drejt Pëshimi. Dërsa për vitin e 4, Albert Camus, I Huaji, fragment, Marquez, Koloneli s'ka kusht i shkruaj, fragment, Shakespeare, William Shakespeare, me veprën Hamleti, Gjergj Fishta, Lahuta Amëlsis, Ismail Kadare, Generali Ushtrisë e Vdekur, Fatos Kongoli, Endra Demakleo, fragment, dhe Anton Pashku, Sinkopa. Kjo ishte se përket drejtimit pra gjimnazit e përgjithshëm. Ndërsa, drejtimi profesional, provimi zgjat 150 minuta dhe punohet pa pushim. Drejtimi profesional nuk e ka pa për të shkruar një ese, por ka shkrimin e tekstit funksional. Që është shkrimi tekstit funksional? Shkrimi tekstit funksional, pra nxënësi nxënësja, duhet që të di të shkruaj tekstin e llojit në vim, të cilët bëjnë pjesë, pra flet falënderimin, lutjen, ankesën, letrën zyrtare, jo zyrtare, urimin, shpalljen, konkursin, raportin, lajmin, intervisten, reportazhin. Me shkrimin e tekstit funksional, me atë duhet pra të respektoj udhëzimet për shkrimin e tekstit, formën e tekstit dhe parimet e formimit, hyrja, zhvillimi, përfundimi, paragrafet, shkrimi i emrit të vendit dhe datës, adreses, mënyra se si drejtohet, emri dhe mbiemri i dërguesit dhe marrësit imagjinar. Të kenë kujdes për kuptimin, lidhshmërinë dhe rrëmbullakimin e tekstit. Të dalloj dhe të zbatoj stilet e ndryshme funksionale në të shkruar dhe të respektoj normën gramatikore dhe drejtë shkrimore. Nxënësi bashkë me testin, pra do të fitoj edhe fletën për shënimin e përgjigjeve në detyrat me zgjidhje të shumëfisht, është e nevojshme që në vendin e duhur, pra me kujdes t'i përshkruajnë përgjigjet e tyre. Ndërsa veprat letrare të letrimit profesional është Homeri, Iliada, Kënga e 6 dhe e 18, Sofoklio, Antigona, Petrarca, Canzonieri, fragment, Marin Baleti, Historia e Skënderbeut. Ndërsa vitet e dyta është Ernest Hemingway, Plaku dhe Deti, Jeronim Darada, Kënga e Serafina Topis, autori Naim Frashi me veprën Bakti e Bujësi, Ndremjeda me veprën Antra Jetës dhe Petar Petrovic Njegosh me veprën Korona Maleve Fragment. Për vitin e tretë është Charles Baudelaire, poezia Albatrosi, Goethe, Vuajtjet e Vërtetit të Ri, autori Lazgo Shporadeci me veprën Vdekja e Nositit, Dritero Agoli, me veprën Shkëlqimi dhe Rënja e Shoku Zilo, dhe Ali Podrimja
me veprën drejt pëshimi. Ndërsa për vitin e 4 është Albert Camus, i huaj i fragment, Gjergj Fishta, lahuta e malësis, Ismail Kadare, viti i mbrapsht, Fatos Kongoli, Endra e Demokleut fragment. Kjo ishte, pra asaj përkes regulave, të cilat përmbajnë provimin maturës, ndërsa në orën tjetër do të bëjmë një përmbledhje të disa testit. Dhe atëherë më takoshim.